Televizioni Al Jazeera ka njoftuar se një nga raportierët e saj është vrarë në Sirinë e Veriut nga sulmet ajrore në qytetin e Termanit në krajin Idlib në 11 korrik. Televizioni Meselin në Doha ka identifikuar gazetarin me emrin Ibrahim Al-Omar, i cili ka raportuar për kanalin televiziv të kësaj kompanie që transmeton lajme drejt për drejt. Aktivistët vendas thonë se 8 persona janë vrarë në sulmet ajrore, të cilat kanë goditur një treg nafte. Observatori sirian për të drejtat e njeriut Meselin në Londër ka thënë se në fakt numri i viktimave është 14 të vrarë dhe 10 të plagosur. Associated Press ka cituar aktivistin sirian Ahmad Bardur duke thënë se Omar kishte shkuar në Termian për të raportuar për pasojat e sulmeve ajrore dhe në momentin që ka shkuar e shkruar edhe një sulm tjetër ajror dhe aty është vrarë Omar. Së paku 6 pjesëtarë të stafit të Al Jazeera-s janë vrarë, ndërsa kanë mbuluar konfliktin sirian i cili ka nisur që në vitin 2011. Organizata Raportierët pa kufi Meselin e Paris njofton se 7 gazetarë janë vrarë vitin e kaluar në Siri, ndërsa në vitin 2014 janë vrarë 15 gazetarë.